Jam në fund një treg vetëm ne dy pa fëmijët. Të zbres nga makina? Që pate, moj? Të zbres apo jo? A je mirë, moj? Po ule pra kondicionerin se e ke bërfur këtu. Ti e di që se duroj dot. Po është ftohtë, moj? Hape krahun se do zbres. Më mirë kështu? Ule akoma. Pse duhet të boj gjithmonë si thua ti, nuk e kuptoj. Po mirë ma hape krahun të zbres, unë edhe bëj ti si thua ti. Më mirë kështu? Fike fare më mirë. Gjithmonë bëhet si thot ajo. Unë kam gjithmonë të drejtë. Jo se kam qëllim në vetvete, por kërkesat e mia janë gjithmonë të drejta. Ajo mendon se ka gjithmonë të drejtë. Nuk pyet fare për tjerët, për mua domethënë. E dija që ai nuk do binde e kaq kollaj. Edhe kisha të drejtë. Nuk do flasësh ti. Ama kështu do vazhdojmë gjithë rrugën e. Ama do flasësh ti apo jo? Mundësia e fundit, po të paralajmëroj. Okej, dakord. Unë nuk të flasë më kurrë. Nuk kisha ndërmend t'i flisja. Nuk kishte ndërmend të më fliste. Do t'i mbaja mëri gjithë jetën, e kisha vendosur. Mendonte se mund të rezistonte pa folur me mua, po kjo është e pamundur. Unë jam motori i familjes. Unë jam natyrë që e dua komunikimin, po në këtë rast ishe i detyruar të heshtja. Dihej që heshtja e tij nuk do të zgjaste edhe për shumë kohë. Pastaj ndodhi diçka që më detyroi ta pyesja heshtjen. Aq ishte. Ai foli. Mas. M'jep një lek. A dëgjon më, m'jep një lek se duhet hedhim karburant. M'jep një lek për karburant tash pra. E ças do flasësh ti tash? Hajt pra se bëra shaka. Po them që bëra shaka pra. E jenë Terezi apo jo? Po mirë me? Rrim këtu atëre. Nuk mund bia prej e provokimeve të saj. Do rrinim aty gjersa ajo të fliste. Nuk kisha ndërmend të lëvizja. Mund të rria 3 ditë aty pa lëvizur fare. Aq më bënte. Unë jam natyrë që duroj shumë. Pritja nuk është një gjë e këndshme, po unë isha i detyruar. Erdhi një moment që po pëllësisja. E dija që herët avon ai do të dorëzohej. Nuk kisha ndërmend dorëzohesha, po ndodhi diçka që më detyroi që ta thyej heshtin. Alo, po zemre babit. U shpirti babit ti. Të ka marrë uri, a? Po, do vi babi me mamin, do vi. Mirë, të kuq, babi. Do nxjerrësh një lek tashi. Eva, nuk shkon kjo punë kështu tashi. Ka marrë uria gocën, hajt pra tashi. Ose kalo masën tashi, do rrim gjithë ditën këtu. Ti e pa shpirt. Po mama, dole nga shkolla ti. Mirë, dëgjoj, shko në shtëpi se shmotra aty. Po, edhe mund të vonohem, po... Mirë, haj, puç, mama. Paç. Fole, a? Dhe ikem tashi. E ndjeja që ai do dorëzohej. E dija shumë mirë që do të ndodhte kjo gjë, si gjithë burrat. Herët avon dorëzohen. Megjithëse jemi burra, ka ca gjëra të cilat nuk i durojmë dot, sa do të vendosur që të jemi. Para atyre jemi krejt të dobët. Po vinte momenti që po prisja. E dija që herët avon do të vinte patjetër. Bëhet Çiçi. Duhet të ikim patjetër tash. Tash ti rrim sa duash ti. Unë e di shumë mirë dobësitë asaj. E di shumë mirë se çfarë i ngre nervat dhe nuk ka gjë më acaruese për të se sa muzika ime e preferuar, xhazi. Më gjeti pikën e dobët. Ndonse me shumë vonesë, por më gjeti. Po më ngriheshi nervat në kulm. Mendoj se do rezistonte për gjithmonë. Atë që nuk e bëri forca, po e bënte arti. Të lutem fike. Haha, fole. Të lutem. E shikon që u theve. Do flasësh apo ta vej prap? Jo, të lutem ose vërma. Do m'japësh një lek për karburant. Po mërë po, do t'i jap. Ua, ku i kam lekët unë? Mos e fut ka tash. Ua, të betohem që i kisha marrë me vete. Apo nuk i mora? I mora? Alo, zemra mamit, shiko. Me që je në shtëpi, shiko pak aty te komodina, e kam kuletën unë aty? Edhe këtë kishim angut. Kishim mbetur në mes të rrugës,
pa kokër leku. Në mes të rrugës pa kokër leku nuk është ndonjë gjë e këndshme. Megjithatë unë po ndihesha mirë për këtë gjë. Po ndihesha mirë sepse ishte ajo fajtore. Kjo gjë po më bënte të fluturoja. E di shumë mirë që ati nuk i plaste fare që kishin ngelur në mes të askundit. Mjafton që isha unë fajtore. Kjo e bënte atë triumfator. E po, edhe unë nuk mund ta lija me kaq. Unë fitova. A thua fitoj ai? Mirë, puç, mama, puç, hajt, miru pafshë. E kam lënë në shtëpi kuletën. Me gjithmonë e këti? Po pra, Je komplet e papërgjegjshme. mos më thua që nuk je pak i gëzuar. Çfarë thua moj? Po them që ndihesh pak triumfator tashti. Them se të njoh kaq. Për çfarë jem triumfator? Që kemi ngelur mes rrugës pa karburant pa lek? Jo, që unë jam pak fajtore për këtë situatë. Pak, ti e kokë e këm fajtore. Kemi një orë gjysmë që rrim këtu vetëm për fajin tënd. Edhe për këtë ty të vjen shumë mirë, apo jo? E pranon që e fajtore? E pranon. Jam shumë i gëzuar për këtë gjë. E dija, po kjo është e ullët, more, kjo është e ullët, po unë nuk të flasë më sa tjetjeta. Po qa ma hodhe ti mua? Ma hodhi, dhe unë që po mendoja që po triumfoja, ajo luan të teatr me mua. Ishe të mërshme. Si mund ta lija të fitonte? Po nuk kishte asnjë shans. Nuk dija si ta rregulloja më. Megjithatë më kishte mbetur edhe një rrugë tjetër. Është ajo rruga që përdorim në burrat sa herë që ndodhemi në situata të tilla. Edhe më në fund ai u dorëzua. E dija që do ndodhte herë të vonë, por nuk e mora vesh se si ndodhi kaq shpejt. Më fal. Më fal për që u gëzova. Në fakt nuk u gëzova shumë, u gëzova pak. U gëzova me faktin që ti ishe fajtore. Du më falësh e shi. Ti e di që unë të dua shumë. Edhe unë të dua. Ikim në shtëpi tash ti marrim lekët dhe dalim për drek. Na çon deri në shtëpi makina. Hë,